Ju lutem, ju lutem. Ju lutem. Çfarë ju hyn në punë minatorëve që rraskapiten tetor në galeri Lamborghini i Noizit. Më thoni ju. Më thoni ju. Çfarë, çfarë, çfarë u sjell minatorëve Lamborghini i Noizit? Dëgjoni miq, sot ai, sot ai në Devoll tha mosha e ka bërë të rrjedhur Berishën, prisni. Unë nuk, nuk i them se je i rrjedhur Edi Rama, jo nuk je i rrjedhur, Edi ti nuk je i rrjedhur, po ti je i trembur, je i tmerruar. Në qoftë se, jo jo, ti bën si i rrjedhur, nuk je i rrjedhur. Ti edhe kloun bën. Prisni, prisni. Prisni, por, por prap, hajde këtu në këtë sallë, të dalim para këtyre burrave. Po ta mban, hajde këtu. Mos dil me Lamborghini e Noizit, po dil me këte. Hajde, dil me këte. Dil një. Dil pak këtu, ndigjoj këta një, ndigjoj këta burra. Çfarë sakrifice bëjnë, çfarë sakrifice kanë bërë. Po ty, As që ta vret për ta fare se ekzistojnë. Se mendjen e ke tek Lamborghini, e ke tek kopshti Eden, që blen 5 milion euro për të englendisur sytë dhe të smurt i len pa ilaçe. Dhe të smurt i len pa ilaçe në spitalin onkologjik. Ndaj dhe lëri ato ti, nuk je i rrjedhur, ja u them unë ju. Ai bën kllounin, nuk është klloun. Jo, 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 jo. As klloun nuk është. Problemi.